Dashi, sot duhet të jeni të kujdesshëm dhe nuk duhet të merrni vendime të nxituara për asnjë lloj arsye. Nëse keni një lidhje, fatmirësisht nuk do përballeni me probleme serioze. Partneri do jetë edhe më i sjellshëm dhe do disi t'ju bëjë të ndjeni sa më mirë. Ju beqare duhet të dini të joshni me elegancë dhe përkujdes. Shmangni shumë seriozët dhe shumë shaka gjindë. Në punë mos u nxeni edhe nëse ju ulin meritat, por gjeni mënyrën se si të tregoni vlerat që keni. Në këtë mënyrë do bëni edhe ziliqarët të pëlqasin. Për financa më të mira duhet të bëni llogari para se të shpenzoni, pasi vetëm kështu do shmangni tronditjet. Demi, sot planetët do t'ju ndihmojnë të gjeni qetësinë dhe harmoninë e kaq shumë dëshiruar. Nëse jeni në një lidhje do ndiheni të lumtur dhe krenar për zgjidhjen që keni bërë. Do zbuloni edhe disa detaje mjaft interesante dhe tërheqëse të partnerit tuaj. Edhe për ju beqare, dita do të jetë e favorshme. Nuk do e keni problem të pranoni çdo ftesë që do t'ju bëhet për kafe. Në punë do jeni shumë të ngarkuar. Kolegët do t'ju hidhen kundër, por merrni gjërat sa më shtruar. Tregoni më diplomat dhe do i bëni të tjerët të pendohen për gjithçka ju kanë bërë. Situata financiare do të jetë e qëndrueshme. Do keni mundësi të organizoni më mirë parat. Binjakët, sot do jeni këmbgulës dhe të guximshëm, kështu që asgjë nuk do të jetë e pamundur. Nëse jeni në një lidhje, do jeni të pandashëm nga partneri, të dashuruar si në ditën e parë dhe gjithmonë prezent për njëri tjetrin. Një ëndër e harreshme do bëhet realitet. Nëse jeni beqar, do jeni sharmant dhe në mbrëmje do keni sukses për të bërë për vete atë që pëlqeni. Në punë duhet të flisni dhe të mbroni tezat tuaja sa herë që ju jepet mundësia. Po u treguat frikacak, nuk do fitoni asgjë. Pritet ndryshime pozitive në planin financiar. Yjet do t'ju mbrojnë e do t'ju shtynë të filloni projekte fitimprurëse. Gaforia, dita e sotme do të jetë më pozitive. Nëse keni një lidhje, do hyni në një periudhë të qetë. Marrëdhënia me partnerin do të jetë ngrohtë dhe mirëqenia do mbizotroj. Do merrni frymë më lirisht dhe do vendosni në vijë gjithçka që ju ka shqetësuar. Secili do ketë lirinë e vet dhe do shprehë mendimin e tij. Edhe pse nuk do ketë momente të shumta pasioni, kënaqësitë do të jenë të mëdha. Ju beqare do jeni mjaft tërheqës, por sërish nuk do arrini do të bëni për vete atë që ju pëlqen. Në punë do dini si të veproni kurdo herë dhe suksesi do të jeti garantuar. Çdo përpjekje apo sakrificë do t'ju kompensohet. Buxheti nuk ka për të qenë në gjendjen më të mirë të mundshme, sepse nuk do arrini do të vini fresh pensimeve. Luani, sot do jeni shumë të logjikshëm dhe tolerant dhe këto cilësi do t'ju ndihmojnë të arrini një ambient të ngrohtë në çdo fushë. Nëse jeni në një lidhje, do mobilizoheni për të ruajtur një klim sa më të ngrohtë dhe do hishni dorë edhe nga disa vese vetëm për t'ja bërë qefin partnerit. Ju beqare do jeni euforik dhe mund të hidhni hapa pa u menduar gjatë. Gjithsesi, gjithçka do dalë për mirë. Në punë do jeni aq të kujdesshëm dhe këmbgulës sa që do mahnisni të gjithë marritjet që do keni. Parat do jenë të mjaftueshme për të kaluar një ditë pa probleme. Virgjëresha, turbullira të shumta do ketë sot në jetën tuaj. Ju që jeni në një lidhje do mendoni se nuk keni përfituar shumë nga koha e beqarisë dhe do kërkoni aventura kalimtare. Ju që jeni vetëm do e vuani aq shumë këtë situatë sa që do e mbyllni zemrën tuaj. Do dëshpëroheni më shumë edhe nga sa e kishit menduar vetë. Në punë, besimi i shumtë në vetvete do t'ju bëjë ta humbisni kthjellësinë dhe të bëni disa gabime të pafalshme. Tregoni më strikt me menaxhimin e financave që të mos bini në humner. Po luajtët shumë me zjarrin do digjeni keq. Peshorja, sot planetët do t'ju ndihmojnë të përballni disa paragjykime që do t'ju bëhen, por shpesh do ndiheni nervoz. Nëse tregoni më realist me personin që keni në krah, çdo gjë do t'ju ecë për mrekulli sot ju të dashuruarve. Nga ana tjetër, po kërkuat gjëra të pamundura do përballeni me zhgënjime. Ju beqarët nuk duhet të mundoheni ta bëni për vete dikë duke e gënjur për gjithçka. E vërteta do dalë një herë në dritë. Në punë duke besuar shumë tek vetja, nuk do t'u avini veshin kolegëve e do bëni gabime të njëpasnjëshme. Mund të humbisni edhe disa mundësi të mira që nesër do t'ju sjellin shumë fitime.
Në planin financiar, do jetë Saturni ai që do t'ju ndihmojë të ruani të gjithë kohës ekuilibrin. Akrepi. Nuk do t'ju pëlqejnë as pak veprimet që do bëj partneri për të nxitur xhelozinë tuaj. Thuajani se po luan me nerva tuaja, por merrni masa për të mos lindur debate. Ju beqarët nuk do keni mundësi për takime të reja, por disa mund të kenë rikthim të lidhjeve të vjetra. Urani do sjellë ndryshime në jetën profesionale, ndryshime orari, organizimi apo dhe posti. Do t'i arrini objektivat që i kishit vënë vetes. Mund t'ju jepen edhe mundësi të reja për t'ju treguar të gjithve se kush jeni. Falëndikimi të yjeve, fati do t'ju buzëqesh në sektorin e financave. Mund të blini edhe diçka më të shtrenjtë nga sa e kishit menduar. Shigjetari. Ditë shumë problematike dhe e mbushur me momente të tensionuara do të jetë dita e sotme. Nëse jeni në një lidhje, duhet patjetër të bëni edhe lëshime sepse me kokëforci nuk shkohet askund. Orët më delikate do të jenë ato të pasdites. Ju beqarët do jeni të lirë si ajri dhe do bëni çfarë t'ju thot mendja për momentin. Nuk pritet asgjë me rëndësi. Në punë Merkuri dhe Jupiteri do t'ju krijojnë kushtet e favorshme për të realizuar planet, por ju nuk do t'i shfrytëzoni sa duhet. Në planin financiar gjithashtu do silleni keq duke përkeqësuar akoma edhe më shumë situatën. Briciapi. Do keni shumë besim tek vetja gjatë kësaj dite dhe kjo gjë mund të sjellë të mira dhe të këqija. Ju që jeni në një lidhje nuk do i rezistoni dot tundimit dhe mund të tradhtoni atë që keni në krah. Për momentin nuk do t'ju duket gabim, por më vonë do e kuptoni kur të përballeni me pasojat. Ju beqarët sado që të mundoheni, do e keni të vështirë të gjeni princin tuaj të kaltër. Do mërziteni, por nuk keni çfarë të bëni tjetër veç se të prisni. Në punë duhet i bëni sytë katër dhe nuk duhet të bëni gabime pasi e prorët nuk do tolerojnë asgjë. Të ardhurat do kenë përmirësime nëse merreni më shumë me menaxhimin e tyre. Ujori. Sot do jeni të gatshëm të keni marrëdhënie të mira me të gjithë ata që ju rrethojnë dhe do kaloni momente shumë të këndshme. Nëse jeni në një lidhje, çdo gjë që keni dashur do t'ju plotësohet. Do jeni më të lirshëm për të folur me partnerin dhe për të shprehur çdo mendim. Ju beqarët nuk do e keni aspekt të vështirë të bëni plane joshje dhe të arrini të tërhiqni pas vetes atë që do pëlqeni. Në punë në disa raste ambienti nuk do të jetë i qetë, por me optimizëm dhe këmbgulje gjithçka do ndryshojë. Në planin financiar fati do të jetë në anën tuaj. Do i zgjidhni problemet një nga një dhe do jeni më të qetë kur të shpenzoni. Peshqit. Ditë përgjithsisht pozitive do të jetë kjo e sotmja. Edhe pse do jeni pak sa irrituar sot, ai që keni në krah do të jetë shumë i duruar e do t'ju lërë të shpreheni si të doni. Shtoni fjalët të ëmbla dhe përkëdheljet që gjërat të shkojnë mirë. Ju beqarët do hidhni hapa të mëtejshëm me atë që keni kohë që e pëlqeni dhe mund të ketë edhe zyrtarizime. Edhe në punë dita do të jetë mbushur me zhvillime pozitive dhe projekte të rëndësishme. Përgatituni për të pasur sukses pa mbarim. Sektori financave do të jetë shumë i qetë, por mos shpresoni të fitoni ndonjë lotari. As mos u qani sepse ka edhe më keqë.